Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ata janë të dy kampionë të vendosmërisë për mund të gjejnë një harmoni të habitshme në dhomën e gjumit. Ka dy shenjë të zodiakut, imazhet astrologjike dhe të cilave shpesh ngatërohen dhe shkëmbehen me njëra tjetrën. Po flasin për shenjën e dashit dhe shenjën e britçapit, të cilat shpesh përshkruhen si dy kafsh me brirë. Në të vërtetë, në disa paraqitje grafike, këto dy imazhe ngjajnë me njëra tjetrën, por mjafton të referohemi glifeve të këtyre dy shenjave për të identifikuar më mirë. Megjithatë, ka edhe diçka tjetër që dashit dhe britçapi kanë të përbashkët dhe që mund të lidhet edhe me faktin se ata të dy mbajnë brirë. Në fakt, të dyja shenjat kanë reputacionet e qenit kokfort, kokfort edhe kokfort. Të dyja janë shenje kardinale sepse të dy nisin një sezon, britçapi në dimër dhe dashi në pranverë. Ata kanë një temperament të fortë, të vendosur dhe janë gjithmonë të gatshëm për veprim, ndërsa dashi është lehtësisht i përflakur. Megjithatë, britçapi mbetet i ftohtë dhe i vetë zotëruar, dhe ata të dy mbajnë këtë gjendje shpirtërore me vendosmëri, e përbashkëta e tyre është se nuk u pëlqen të bëhet pa drejtësi. Dashi gjithmonë dëshiron të thotë fjalën e fundit. Britçapi është më i qetë, por nuk i pëlqen kundërshtimi ndaj deklaratave apo vendimeve të tij. Kur krahasohen këto dy shenja, po përplasemi njëra tjetrën, sepse tashi urren vetë kontrollin dhe ftohtësinë e britçapit. Nga ana tjetër, britçapi nuk e miraton vrullin me të cilën dashi ndjek shkaqet e tij. Vendi më i mirë që mund të takojnë këto dy shenja është dhoma e gjumit. Është interesante se dashi është një shenjë mashkullore dhe britçapi një shenjë femërore. Në këtë takim përplasjeje, pra britçapi rezulton të jetë shumë mbikëpritës, nga sa mund ta imagjinoni.